Po. Të shohim një? Po, unë i kam... Që xhami kanë? I kam pasi me thani... Shumë Truri më ka ikur te syze. Po ajo është prapë 4-4 është kjo? Po. Të shohim dhe unë? Klevio, ja, një... Klevio Patrick Blut janë shumë të adhuruara dhe ato me xhamin që janë si kafe bardha. Jo, ty atë ai modeli tjetër. Po. Se ti je normal. Po, ti fije floku se kam i drejtim. Nuk mund mbash një gjithë rregull ti. Lania. Në hapi muzikën, na. Po. Tira la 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 li la lia, Maria, Maria. Tira la la la. Zuar një majnë gjithëve. Maria, sa më pëlqen ky emri Maria. Zuar një majnë. Ej, mos është si Maria, mos më pëlqen shumë. Edhe Maria do t'jesh. Maria. Edhe Maria. Maria e dua. Maria. I thash dhe mami tjerë, po kaq fantazimi, Maria të më thoje. Qita, a kurse ajo tha, Marie, pas e dash emrin Mari. Jo, Mari, moj, Maria. Mari, more mimoze, pas e dash, Maria, Maria, Mari. Ho, Mari, Mari, Mari. Maria, Maria, Maria. Ke pas mami me origjinë? Korçare. Korçare. Po babin e kisha verior nga Prandaj vdes për serenata, jo. 24 karat verior, babi. 2 metra. Kryqëzimi fort veç, e? Shumë. Kjo është hataja. Është hataja, Po si janë njohë të muza nga atje atje? Si janë njohë, babin e çun me stazh. Në atë zonë, jo, në Korçë, po prapë zonë jugu, e pa këtë në rrugë. E i tha shokut vetë. E shef atë atje? Po i tha, një ajo është gruja ime. Sa e pa, sa e pa. Edhe, se mami ka qenë e martume, ja mori. Edhe tha, do bëjmë një gocë. Shi, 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 Ja mori, po. Për kokrën e gocës, tha. Ti ke motra vllezër? Kam, po janë gjithë në Amerikë. Ti je më e madhja më e vogla? Po. Të gjithë ta sa janë? Nga martesa e dytë e mamit jam më e madhja. Nga ato... Jam fëmija i mesit nga dy martesat e mamit, se ka bërë pesë. Që i që nëne? Mami, u që ka qenë. Mami që ka... Pe. Parë vjetë, nëse e sa vjetë, e di. Dhe nga Covidi, se si kisha prapë gjallë. U që ka qenë, ka qenë yllë, e shkurtër, po e kolë me kardash ka qenë. Si gjishit sytjena, s'kishte sytjena. Po ne më shumë. S'kishte sytjena. Kurse këto vitet, nuk e di, i kishte si flutra maroshin këtej. Sa e pa babi iku. Ajo, tha. Ajo. Me fjalë ti, ju jeni pesë, the, apo jo? Po, fëmija i treti, bi unë nga dy martesat, i pari nga martesat. Ti je kryqëzimi. Po. Sepse... Te ku nuk bë lidhja. 2, 2, 1. Udhëkryqi. Po. Pastaj kanë jetu në andej apo në Korçë? Ku kanë jetu? Jo, jo, ne jetum se këta babi maroi shkollën, se babi tash që ishte i ardhur në 54 ka ardhur, maroi shkollën e tjerë, e tjerë, dhe pastaj, masi maroi dhe stazhin ku lidh me mamin, i thanë, do jetosh ku duash, po jo në Tiranë, se nga që ishin të ardhur nuk lejoi këta. Po. Edhe do me thonë babi. Ai zgjodhi Krujën. Kam jetuar në Krujë. Aty kam lind. Dhe pastaj, sa u bëra për shkollë të mesme, do me thonë shkollën e mesme, pa e mbaru mirë shkollën e mesme, në Tiranë edhe... Nuk di pra qa miksi. Edhe deri këtej, ja, tash i Tiranë. Veriu, Korça, Kruja. Kruja ishte shumë autoktone dhe ne s'na binte fare nga... Mu të paktën s'më binte tamam hiç. Po, ishte interesant. Ejse, ma bete shpije. Ma bete shpije. Ma bete shpije. Kështu babi e pa edhe nuk e lëshoi më. Vetëm me një shikim. Ajo. Edhe kurrë s'u pendu. Interesant. Po ti kështu edhe ti kështu me gisht, nga ke marrë nga të dy? Elasticitetin e kam nga mami. Nga mami, elasticitetin. O, sa elastike që ishte kështu. Sfungjer. Po, po. Këtë aspektin kardinal e kam nga babi. Gjose ajo ka qenë sfungjer, ti për mu elastik. Nga të dy. Nga mami ke marrë më shumë. Nga mami, po, po. Thonë që babit i ngjaj, se mami s'ishte i gjatë. Nuk e di. Jaka! Hajde një sekond, ma bëj atë urën që më bëre dje. Mos e ko qef edhe Moza tani. Aj ta shofim. Moza, po, ne do ta bëjmë mbrapsht, ne e bëjmë mbrapsht. Moza e bën parç. Oho, Avash veç, ata. Me frymë. Rofsh. Unë kur dalim diell gjatë ditës, jo këtu, në pishinë, ndoshta. Në pishinë, si jam? Kot, kot nuk rri ajo aty ke, ke zona strategjike që vështron këto dyret kur hapen, ajo dera kur hapen aty. Gjitha të miat janë me plan, vetëm këto e kam pa plan. Bëm, bëm, bëm. Gjithçka imja. Po. A miu që jete. Që po veshur jam moj, veshur, di që të më shofësh me uniform. O, gëzuar e të ditën e punëtorëve, o, shqipët e mia. Kallni gumat sot. Maria, Maria. Mm. Unë s'e di ku i kam fare ato. Artiste. Si u këti ve? Më duhen një palë pantallona bëj qiell. Mirë je. Mirë, më mirë. Ngopa me gjumë. Rrobat e punës o sot. Zot i madh. Që hoqa këtej. Të heqë edhe ca këtej. Nga këta. Po prit, prit, se dhe e them më vonë. Ini. A t'lajta mërë? Po mërë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ka ditu. Oh.